Muslim Urizi bën komentin epik për situatën në Partinë Demokratike. Ish deputeti Muslim Urizi ka folur për situatën në Partinë Demokratike, partinë të cilën ai ka adenuar deri në vitin 2019, kur u doqën mandatet. Ai thotë se lufta në PD bëhet mes një grupi ish sigurimsash dhe një grupi që janë Qeflinj Ylberi. Jo, ore jo, nuk vihet në pushtet se pajtohen mes vetes disa ish spiun sigurimi dhe ish ajdut administrativ të viteve 2005-2013, me disa spurdiak dhe qeflinjt i ngjyrave të Ylberit. As se mund të bashkohen disa mendje të ndritura që janë bërë deputet, pa qenë antar të PD-s dhe pa votuar kur ndonjëherë për Partinë Demokratike, prej 31 vitesh derisa mund të kenë votuar për emrin e tyre me 25 prill 2021, shkruan Murizi.